shkruan Kreshnik Spahiu. Holanda, ashtu si Gjermania, nuk lejon të drejtën e mbajtjes së dy shtetësive. Me pak fjalë, një shqiptar që kërkon të jetë holandez, duhet ligjërisht të heqë dorë nga pasaporta kuqezi, si dhe nga shtetësia shqiptare. Shumë shqiptar që jetojnë prej vitesh në Holand e kanë bërë këtë zgjedhje sepse kërkojnë që në karrierë apo biznes të trajtohen të barabartë me shtetasit holandez. Të gjithë ne i mirë kuptojmë emigrantët shqiptar që në kërkim të një pune apo jete më të mirë heqin dorë nga pasaporta shqiptare, pasi i kanë humbur shpresat në Shqipëri, pasi atdheu dhe shteti i tyre nuk i ka vlerësuar, madje u ka mbyllur derën. Por lind pyetja pse Aurela Basha, që prej 20 vitesh ka braktisur Holandën dhe jeton në Shqipëri, nuk e lë pasaportën holandeze dhe të rimarë shtetësinë shqiptare? Aurela nuk është holandeze, por as norvegjeze autoktone si gruaja e Albin Kurtit, e cila me të drejtë ruan origjinën e kombit të saj skandinav. Aurela është nga Tepelena 100% dhe s'ka as pak gjak holandez. Gjithsesi, Aurela Basha ka disa arsye legjitime që refuzon të marrë pasaportë shqiptare, sepse ajo nuk ka besuar kurrë që Shqipëria bëhet dhe që mund të ndryshojë. Ajo s'ka besuar kurrë që bashorti i saj do realizojë premtimet që jep në publik, sepse ajo s'ka ndërmend të votojë për partinë e Sali Berishës, sepse ajo e di çfarë po heq burri i saj nga presioni i doktorit. Ajo s'ka fare besim që ajo do të jetë një ditë first lady e shqiptarëve, prandaj nuk i duhet shtetësia shqiptare. Ajo nuk beson se burri i saj do bëhet kryeminist i shqiptarëve. Ajo e mban ende një shtek të hapur për të rikthyer dikur në Holland me fëmijët e saj, kur burri të jap dorëheqje nga privilegjet e politikës. Të gjitha këto po i them me etikë dhe transparencë, sepse e njoh Aurelën nga afër personalisht dhe ndryshe nga bashorti i saj, unë e vlerësoj sepse ajo ka më shumë karakter dhe më shumë besë se ai. Padyshim që ajo gëzon respekt më të madh se i shoqi. Mirëkuptojeni Aurelën pse nuk merr shtetësinë shqiptare, sepse ajo e di më mirë se ju çfarë do ndodh në Shqipëri. Unë jap shumë të drejtë Aurelës që e quan veten holandeze dhe refuzon pasaportën shqiptare, sepse edhe unë ashtu do të veproj ditën kur të bindem se Shqipëria nuk bëhet. Gjithsesi, uroj që ajo ditë për mua mos art kurr. Larg qoftë o Zot. Gjithsesi, populli thot, kurr mos thuaj kurr. Kur refuzon shtetësinë shqiptare ajo që pretendon me qenë zonjë e parë e Shqipërisë, pse jo ne qytetarët e thjeshtë? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.